Nuk kam asnjë dyshim. Edhe më dashamirë si rilindjes e kuptoi se ish kryepolici në Ardi Veliu nuk e lidhte asgjë me uniformën e shtetit, e ishte nën petkun e kostumit të pushtetit. Me gradën e madhe mbi supe që ia dhuruan në kundërshtim të hapur me ligjin, Ardi Veliu e tregoi veten së fundmi që do të jetë velin e kryeministrit, duke pranuar me shumë zell postin e zëvendës ministrit të infrastrukturës dhe energjetikës që drejtohet nga Belinda Balluku. Në historinë postkomuniste të shtetit tonë është era e parë që një ish drejtues policie të bëhet zëvendës ministër. Nuk dihet edhe në formimin profesional të karrierës policore se çfarë lidh Veliu me infrastrukturën dhe energjetikën, po ashtu sikurse nuk e lidh asgjë me të qenit kryepolic, edhe këtë herë nuk ka zgjënjur në pritshmëri. Me vendim të drejtpërdrejtë të kryeministrit Edi Rama ish kreu me kontraversi policisë së shtetit, tashmë do e ketë zyrën gjitur me Belinda Ballukun. Blerja më e re e ministres u hodh në Ankan dhe në fund kapeli Ardi Veliut përfundoi në duart e Ramës tek Balluku. Sa pak shiti ato uniform për të cilën ka dhënë jetën në 30 vitet e fundit 225 dëshmor, ajo uniform e larë me gjaku përdhos nga persona që e konsideruan veten elite strukturave të policisë së shtetit. Veliu hoqi dorë nga çdo pozicion në polici duke konfirmuar mirimin mental si shoqëri, ku drejtuesi i policisë së shtetit bëhet një me pushtetin. Më shumë interes do të jetë edhe ulja pranë Ramës në mbledhjet të ardhshme të kabinetit qeveritar. Në kohën kur shefi e tij Belinda Balluku mund të udhtojë drejt Dubait, në pritje të biftekut të ardhmë ushtretit Veliu do zëvendësoj. Kjo do jetë kënaqësia më e madhe për të edhe një herë pranë idhullit Rama, i cili servilet e tij nuk i lëshon kurrë edhe nëse e largon nga një post kur e bëjnë balt u ofron një tjetër. Rangu i zëvendës ministrave për nga hierarkia konsiderohen si qoka të kryeministrit që emëron dhe largon sipas shijes së tij. Në letrën e detyruar të dorëheqjes të shkruar me shumë gabime ortografike dhe logjike, Veliu shprehej se jepte dorëheqje për të qëndruar më pranë familjes për arsye kohore. Por tashmë kjo detyrë e rëndësishme do Veliun të hip në kamion borpastruese, të bëj sjell fi me ministren Balluku dhe të udhtoj kudo që shtrohet një metër rrugë pasi kështu e do propaganda. Njeriu që do të mbahet mend si mbyti qytetarët me gaz lotësielës se si manipuloi provat në vendin e ngjarjes në Elbasan, se si brenda pak muajsh u vran dy efektiv policie në Lezhë dhe nuk tutej, se si në masakrën e verës në Velipoj me 4 të vrarë bënte sfilat para kamrave, në një ditë nëntori e shef veten zëvendës ministër infrastrukturës dhe energjetikës. Ko më parë i pëlqente ta quanin me pseudonimin Kambalia duke u nisur nga formimi i tij ushtarak, por me emërimin si zëvendës i Balluku pseudonimi do i ndryshoj, ndoshta në taka 12 pontë.